dim se shkat ka prun Kosovë, por çka do të mbante në Kosovë edhe më gjatë nëse ky projekt shkon mirë. Ha, sa e bukur, qika e bukur kjo. Shiko, unë Kosovë them vërtetën, ndoshta nuk e kam bërë shumë herë publike, po unë vi shumë shpesh në Kosovë. Jo vetëm për projekte, po vi gjithmonë për gjithë dashurinë që kam për Kosovën, edhe për shqiptarët e Kosovës, që kam shumë mish këtu. Biles, basi të marroj këtu sonte, të ik direkt për Brezovicë, të rria, dy ditë bëj qik skizë edhe jam lodhë. Dhe... besoj që do më mban, nuk besoj që do, ka diçka që më mban, se mu më mban gjithmonë Kosova, për Kosovën që është, jo për një gjë specifike. Qka po prejt prej filmit, ka shumë njarës, a je emocionum? Jam emocionuar, të më vërtetën, do shta publikova pak në Instagramit tim dhe thash, po më duket fakt si një ëndër, që e shofë si deja vu, sepse ka qenë diçka që unë e kam dash shumë filmin dhe besoj që dhe mendoj që kjo është ajo që besoj ndron çdo njerëz që prodhon. Dhe shiqur Zotit edhe Kosova që e ka fund, se Shqipërinë më u myt. Ai ka zbuluar pak edhe nga kjo premier. I gjithë këtë kasti që janë këtu, duke nis nga Aldo, nga Evi, nga Niku, nga unë, ju duhet vini ta shihni filmin vetëm për një arsye që asnjë nga këta nuk është bërë për të fituar dhe për t'ia dalë me këtë filmin, por kanë dhënë gjithë shpirtin e vet dhe pasionin e tyre. Kështu që ejani, shihni aksion, komedi dhe sigurisht ta nisni 2023-shën me të qeshura. S'ka më bukur se ta nisni me të qeshura. Nuk dashta me të ngacmu, po me qenë se po e përmend vllai dashur punën e kagesës, sa të ka kushtu. Për afërsisht. Po mendoj që kjo është kështu etike, po un jam co-producer, për këtë duhet të flisim me producentin. S'di gjë. Është i vetmi film që po e them këtu që nuk ka asnjë sponsor në nuk del asnjë reklamim në film. Nëse marrim këtë dysh. 2023 sa po ka filluar e si duket për Olsen do të jetë i mbar. Ekskluzivisht për emisionin Zoom aktori një shqiptar ka njoftuar të gjithë për një super live. Kam shumë bashkëpunime këtë vit dhe sigurisht kam dhe një album i cili quhet pa bëj këtu publik për herë parë, quhet Legacy, që do të thotë trashëgimi. Besoj që do jetë një nga ndryshimet më të mëdha që do jenë muzikë. Dhe doja shumë ta thoja, por nëse ta them do më duhet arrestoj pastaj. Përndryshe, skenari dhe regjia këtij filmi u punua nga Aldo Marko. Drejtor fotografie është Shpëtim Baca. Kjo është historia e dy policëve për një mision. Ata nuk janë shok, ata janë policë për kokë. Këtij lumi po vjen fund. Ky film ka për rol kryesor Olsi Byliko, Nik Gjelilaj, Arben Bajraktaraj, Alfred Trebicka, Sara Kolame, Emiliano Bufaze, Gert Ferra, Klodian Hoxha, Ervis Bice, Urem Aliaj, Bujar Asqerio, Eva Murate, Amber Candy e Solo. Dhe për ju adhurues të filmave shqiptar, juftojmë të ndishni këtë premierë. Nuk qëllova, u qëlloj ky. U blici? Qa blici? U e pëshin i shudi? Dhe shumë përdo në unë, mërë shef.